se sot Shqipëria gjendet një ufkryq ku përsëri si 28 vite më parë ata që paguhen me takset e shqiptarëve për të mbrojtur qytetarët nga antiligji kanë dhunuar qytetarët në mes të Tiranës dhe mbajnë sot në qelit e burgut të burgosur politik të cilët janë ngritur për të mbrojtur qytetarët nga dhuna kriminale e bandës policore. Po, sot mesdit, njerëz të veshur me uniformën e policisë shtetit, kanë dhunuar qytetarët që mbrojnë shtëpitë e tyre. Kur njerëzit tanë, përfaqësuesit e Partisë Demokratike, ish deputet si Klevis Balliu dhe tjerë figura politike, u ngritën për të bërë vetëm detyrë që kemi, të qëndrojmë krahë njerëzve, siç po qëndrojmë e do të qëndrojmë deri fitore. Kanë urdhëruar arrestimin e tyre. Sot është dita kur Edi Rama do të rikthej të burgosurit politik në Shqipëri. Sot është dita kur Edi Rama zyrtarisht po përdor policinë e shtetit për të dhunuar ligjin dhe qytetarët që janë krahë ligjit. Ndaj sot është dita dhe ky është vendi për t'ja thënë fare qartë dhe prerë i ke orët e nuruara.